Bankers Petroleum ka rritur prodhimin e naftës me 1.4% gjatë tremujorit të 2 të 2015-ës. Si pas për logaritjeve, prodhimi mesatar nga fushat naftë mbajtëse të Patos Marinzës, si dhe të Kuqovës në Shqipëri gjatë kësaj periude, ishte 20.025 fuqi në ditë, krahasuar me tremujorin e parë të vitit që ishte 19.767 fuqi në ditë. Ndërkohë, shtresat e naftës në bubullim vijojnë që të tejkalojnë pritshmëritë, me 4 puse me një prodhim mesatar prej 220 fuqish në ditë. Bankers planifikon që të shpojë edhe 3 puse të reja në shtresat bubullima në gjysmën e 2 të vitit 2015. Kompania e mirënjohur Bankers Petroleum i ka kushtuar vëmendje edhe zhvillimit të infrastrukturës. Projektet e infrastrukturës në tremujorin e 2 vazhdojnë të fokusohen në zgjerimin e kufive me ndërtimin e sistemit verjor të grumbullimit të naftës me tubacion. Ky projekt do të mundësoj magazinimin e naftës së prodhuar nga shtresat bubullima dhe do të reduktoj më shumë kostot e kamionëve si dhe ato operacionale.